e parë dhe be, është obligim kushtëtus i Kosovës që të uh, uh, punoj në hartimin e uh, statutit uh, të uh, strukturës uh, komunave me shumit sërbe. Unë mendoj se pozicion i Shqiprijës, uh, nuk jam i prirë të sho uh, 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 draf statutin e, e Shqiprijës uh, e, e Zotit Rama të cilën e kadërzuë, në këndvështrimin e traftijës. Unë mendoj se Zoti Rama, si që ka bët e vetë të ditur, e ka drëzu si një palë e pa anshme. Unë që jetë palë e pa anshme? është tetë në veti dhe ka, ka bët të ditur që nuk është konsultume askën edhe ka drëzu si një kontribut për dialogun i cili ka ngecur përsa i përket kësaj. Se shka përmbona i drastë së statut, ne nuk e dim dhe mund të spekulojmë, është e mundrë që është jashtë akonishtë i mirë. kontribut për të mirë, ashtë zhidja për të, të shtensionuar situatës, sepse profesor Ramabaja pati me ndimë ndryshe. Po, është një, një, unë e shohë këto si një hap politik, jo substancial, sepse shfarda statuti, shfarda marveshje, duhet që kuvendi edhe qeveria Kosovës të apranaj. Nuk mund, ndash të vjenë prej prej Ramës, ndash në të vjen prej, prej do më thonë, në fund vendimi mirët prej qeverisë të Kosovës. Unë e shasi një potes për të që uh, situatën dhe, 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 dhe zhblokuar uh, dialogun përsa i përket uh, uh, asociacionit më shumë, se sa një propozim substancial i cili do të mund të uh, aprovoj. Sepse nuk mund të aprovojt pa Pa, pa miratimin e palës kosovare. Po, po, a mund të meret si bazë, po themi, për të njësë diskutimet, marë parasyshe dhe një draft sa të tjetër që është rëzuar prej ekipit menagjuës, ta shmë të shkarkuar prej qeverisë Kosovës. Dere sa për kërëj ministri deklaron që nuk mund të shkruajmë tekste për asociacionin, pa u pajtuar për parimet se qëfar duhet t'i keti njëti. Po, se pëse në marveshen në takimin e 18 marsit është prezentu, janë prezentuar parimet në bitë cilat do të mund në gritit statutu. Pa. Dhe po të kishtë para pëlqim, dhe Prishtina ka kuadrat sa duesh që do të mund të draftonin fare lehtë, një statut një bashkësie të tilë. Para takimit të 18 marsit, unë kam publikua një analizë specifike për pozicionin e bashkësisë e komunave me shumit sërbë, respektisht këshilit nacional